Ajo që po të analiza për ta un nuk gjithë e kanë kapur, gjithë e kanë marr, gjithë do t'i lënë, do t'i kthejnë popullit. Nuk do t'i marrë as Iliri, as doktori, as askushi. Popullit do t'i kthejnë ata. Referendumi primar. Populli ka marr gomonet xhan po. Do kthejnë ata, do kthejnë ata, po çfarë do bëjnë atje? Po çfarë do bëjnë atje ata? Do kthejnë ata. Dhe populli ka marr gomonet dhe prej jush. Do kthejnë. Sepse unë mendoj që sepse nuk do ta kishim lënë situatën në këtë mënyrë. Patjetër, nuk ikën. Populli ikën kur s'ka shpresë asnjëri. Do kthehet populli. Do kthehet. Do bashkohen fëmijët me prindërit që ishin në 12 në dorë dhe me motrat e vëllezërit.